Ju e drejtuat gishtin akuzues tek Edi Rama, tek partia në pushtet. Por, në fund të fundit, Partia Socialiste, përmes Zotit Gjikmuri, një ditë më pare, tha qartë. Ne mund të shkojmë në zgjedhjet e 2025-s edhe me këtë kod zgjedhor që është. Ajo që është pala me interesuar është opozita. Mos ndoshta tashmë përgjegjësia i bie opozitës, Zoti Dule, pra do duhet ta gjej ajo gjun mes saj, përderisa molla e sherrit është posti i bashkëkryetarit. Zoti... Të largohet Ali Bejaj, të vendoset Bylyk Bashi. Pra mos duhet ta gjej opozita gjuhën? Gjuha e Zotit Gjiknuri është e denjë për lojra fjalësh të fëmijëve të kopshtit, pas së shkollës fillore. Ka detyrim Parlamenti i Republikës, kjo është terminologjia, ka detyrim kushtetues, ka dy vendime të gjykatës kushtetuese. E para, për listat e hapura, dhe e dyta për votën e emigrantëve që duhej të ishin mishëruar në dispozita ligjore dhe ka kaluar edhe afati të paktën për votën e emigrantëve. Po, në, për të dyja rastet, për jedhoj, nuk duhet që të përdoret një gjuhë e tillë tallëse, në mos nuk është përfaqësuese nivelit, të jetë tallëse ndaj qytetarëve. E dyta, kush e pengon përfaqësimin e opozitës në grupin ad hoc për reformën zgjedhore? Është mazhorancë e cila kërkon që të imponoj përfaqësuesin e opozitës. Plot 47 kolegë kemi firmosur një dokument, grupi i dytë më i madh pas atij të Partisë Socialiste, batalionit të Partisë Socialiste, se nuk janë grup parlamentar, që kemi nënshkruar me kërkesa të sakta që përfaqësimi ynë garantohet nëpërmjet personave konkret dhe parimeve konkret. Nuk mundet që askush të zëvendësoj opozitë. Zëvendësimi i opozitës është puç konstitucional dhe nuk mund t'i vijet asnjë emërtesë tjetër. Për jedhoj, është Partia Socialiste ajo që kërkon me çdo kusht të shmang reformën zgjedhore. Qense komisioni nuk është mbledhur dhe ka qenë jo funksional prej më shumë se një viti, gati në 2 vjet, pra nuk po flasim vetëm për këto 3 mbledhjet e fundit që nuk po mbahen, por për më shumë se kaj, Zoti Dule. Sa përgjegjësi ishini ju edhe opozitës në gjithçka ka ndodhur për sa i përket reformës zgjedhore? Është një situatë shqetësore. Nuk ka vend tjetër që gjatë këtyre 32 viteve që zhvillohen zgjedhje pluraliste, ketë kaq shumë reforma zgjedhore. Pas çdo procesi zgjedhor, legislativ, administrativ, me njëherë duhet që të bëjmë reformë zgjedhore. Pa arritur asnjëherë një rezultat të arritur që t'i rezistoj kohës. Por jo, nuk ka pasur angazhim serioz nga ana e mazhorancës, por ka pasur shumë mëkate edhe nga ana e opozitës, si në shumë drejtime të tjera. Opozita vetëm kohët e fundit ka filluar të gjallërohet dhe të ndjej përgjegjësit kushtetuese që ka ndaj qytetarve dhe ndaj vendit. Për jedhoj, edhe në këto momente që janë të fundit për nga fatet kohore, duhet që të mbizotëroj vullneti dhe angazhimi për demokracinë në këtë vend që është duke dhënë frym me qëllim që ti japim një shans të ri në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Dhe mendoni se do gjendet, duke patur parasysh dhe duke parë çdo ditë këtë tablo politike, mendoni se do gjendet një zgjidhje, do gjendet një vullnet, një konsensus, Zoti Dule? Nëse do të ishte për Zotin Rama, nuk kishte shans për të quar procesin në një rrugdalje. Por në qoftë se trysnia, duke filluar që nga parlamentarët, duke vazhduar me qytetarët dhe duke përcjell kjo frym me qëllim që të kthehet në formën e trysnisë edhe nga ndërkombëtarët tek qeveria, nuk ka për të pasur rezultat pozitiv. E qartë.